kuvendit të Kosovës. Është vështirë kjo çështja e transparencës në procese dialoguese, sidomos në mes të shteteve që kanë qenë në luftë. Nuk është një dialog normal siç mund të kemi ne për marrëveshje caktuar me Shqipërinë ose me Malin e Zi. Edhe për atë arsye, për shkak të tensionit që mund krijohen gjatë rrugëtimit deri te finalja, kërkohet nga ndërmjetësit që të ruhet në shumicë, të ruhet materia e dokumentit dhe ne edhe në kalurën kemi pasë që asë marveshja 2013-ës dhe asë ajo e Washingtonit nuk kanë qenë të shpërndara me asë një deputet, lemo me opinionin e gjerë. Në më njënë dokumente që marveshja Washingtonit nuk ka mundur të futët në përkomisione parlamentare, sëpse ka qenë dokument që është prodhu në zyren e presidentit Trump. Në më në është sensitivitetin pytje dhe është natyrisht siguria e palve që janë të përfshira në dialog. Po pse rrjedhin dokumentet? Rrjedhin me testu masën. Dhe masa pastaj negociatorët me posë cili është reagimi... Ka implikime edhe kur të rrjedhin... Po, po dhe për një qështë të caktume. Kur të rrjedhin dokumente prej palve, ka reagime dhe pasaj ka edhe ndëshkime nga ndërmjetësit për pale që i nxjerr dokumentet. Me sa unë kujtoj, në procesin që ne kemi qenë 7 vite, nuk ka pas rrjedhje të dokumenteve, po flas për draftet, deri në finale, nuk ka pas, unë me sa kam informacion, dhe se Kosova gjithmonë e ka rujt, edhe e ka respektu kërkesën e, sidomos të Amerikanëve dhe të Bashkimit Evropian, me pas kujdes, deri sa shkojmë, edhe për marrëveshjen për kodin telefonik. Edhe për atë letrën që është negociu, që ka shku Austria në ITU, Kosova e ka draftu, për ka qenë sekret. Më njënë dokumente që duhet me urujt për shakt të ndjeshme. Ma mirë me pas dalë do marveshje, gazë, se si... Jo, jo, në konë... Nuk ka së dëmshme, jo. Cila të dëmshme, të regom cila është dëmshme, jo, vëqë pak. Ti kur ti po thasë, cila është dëmshme, jo, ti thaj dëmshme, cila është, cila një dëmshme. Kodin 383, a është dëmshme? Për kundra zi. Bashkëpunimi rajonal, Kosova se do është në gjithë organizatë rajonale. Tu e se ishte geografik, jo shtetror. Si? Vat Bot ishte kritikuar edhe marveshja për kodin, se thuaj ishte... Në çdo aplikacion kur e regjistron del Kosovo, shkot, jasë geografia, jasë historias, është kod që ka Kosova dhe është kod që neve nga ka taku nga ishë Jugoslavia. 33-shi dhe mduke të është edhe 38-shi. A ti marrim dy shembuj për ta ilustru rrjedhjen... Për ta ilustru nëse është e mirë rrjedhja ose jo, se kjo është qështja kodit është ka gjatë teknike, për mduke të. Jo, jo, së teknike, ka qenë politike. Politike, ka qenë mirë shumë, po janë dy qështje. Po i për njësa servis. Qka kishë ndohë?